Mirë dita. E dini ku keni ardhur sot? Po. Në radio televizionin e Maqedonisë ose ndryshe të themi televizionin shtetror. Në kuadër të emisionit të sotëm dua të dini çka do të mësojmë. Si funksionon televizioni shtetror? Mifra, tani unë gjitëm në katin e 4 dhe këtu personin e parë që do të takoni si në çdo institucion është sekretaresha. Të përshëndesim sekretareshën tonë, Hamide Ramadani, nërsa ne e dyshje të rasim atë, Hani, pëse është personi me i dashur për neve, shumë e mirë. Shkojmë andej që të shihni gazetarët e sportit. Këtu të parën gjë që të shihni do t'janë edhe redaksia e sportit. Fëmi, tani këtu e kemi gjetur në vendin e ti të punës të gazetarin e sportit, Denis Shabanin. Të përshëndesim edhe Denisin, edhe ju sigurisht që keni pyetje pak më shumë për sport, apo? Djem si zakonisht. Vajzat? Vajzat, bëjmë tifo, po vetëm sa për tua bëtë qefi djem, apo? Jo, kush e do sportit? Gjithë e dojnë sportin, pa sportin. Denis, pas ke kësho, një ardëmëri krejt sportista. Bravo. Po me gjitha te, të pysim qërë doni të dini krej Denisit, a e ka vështirë punën, apo qëfar doni të dini, urdëroran? Po? Aj. A e kete letë këtu punën? E po është e letë pakës. Themi e letë. Në qovë se e donë punën është e letë. Ne dojmë punën dhe borvatimi pra ta bëjmë në mënyrë profesionale atë që jemi në vendin e punës. Denisa, i djali tjetër donë të di për ku i marrish informacionet? Informacionet në varet, pra informacionet vend, normal ndjekim ngjarjet me kolegët duke shkuar në fushat e futbollit apo basketbollit, ndërkaq ngjarje ndërkombëtare i marrim nga interneti, si që nga vefaqet. Jemi pra në kohë reale të informuar për çdo gjë që ndodh, si në vendin tonë gjithashtu edhe në botë. Denis, sa e ke të vështirë që të bësh komentime në një loje? Nuk është e vështirë. Unë e dua, e ndjej, kënaqem. Për mua shumë e lehtë. A je i emocionuar kur komenton? Pa tjetër emocionuar. Kur komenton lojën që është favoriti jeti foj i asaj skuadre? Pa marrë parasysh se gjithë ne kemi nga një skuadër që e dojmë, por mundohemi gjatë transmetimeve që ti shmangim ato emocione, që mos varehet në publik. Që sa vite punon? Që sa vite punon i gazetar, da e keni të vështira, keni pasur ndonjëherë në jetën tuaj që të ndroni profesionin? Jo, e du, ne këtë profesion dhe nuk e ndrojmë në asni profesion tjetër. Unë jëmë gazetari parë sportiv, televiziv, shqiptar, bashmeni, pas të e vjen Aja Denis, pas të e vjen Artan Ziberi, pas të e vjen redaktori sportit Mustafa, edhe shtena një redaksijina e vogër për e zxedhër. Dojnë nga pysim fritur. Kemi fulltuen bokin. Cilët janë punët të mira dhe të këqia në këtë? Profesion, të jeshtë gazetar sportit. Anët e mira dhe të këqia, nga përvoja juaj. Kemi shene për olimpiada, në për kampionate bëndore. Unë e kom qenë Londër vitin e kalumë, kom qenë edhe merita orën, kom dejta, afer asë të kom njofën, kom mendu se është atletë ose gjimnastë është. Vetëm, profesionin gazetar njohi shumë njerës, apo ke shumë njohësi dhe shëtitje shumë. A ju pëlqenë shumë sportin? Po, na pëlqenë, pasi që jemi përcaktu për këtë profesion, edhe na pëlqenë. Të vinë shumë të shumë të redaksin e ditës? Po, hajde, nisu një andë. Gjitën e mirë. Gjitën e mirë.
Mirëdita Adnan, ne do të ndalim punën tënde pak. Mirëdita, mirë se na erdhët. Kemi mysafir special. Të shkollës Ismail Qemali, të cilët duan të dinë pak më shumë se si përgatiten lajmet, si funksionon radio televizioni i Maqedonisë. A është profesionisti juaj i lehtë? Profesionin e keni të lehtë apo lo? Mund them se profesioni ynë nuk është edhe i lehtë, me që do angazhim jashtëzakonisht të madh. Mirë po, kur kemi parasysh që se ne jemi një profesion i cili njoftojmë opinionin si me lajmet nga vendi, nga rajoni dhe skena ndërkombëtare, dhe këtë punë e kryjmë me vullnet jashtëzakonisht të madh. Kur i kemi parasysh vullnetin dhe dëshirën, besoj se ky profesion nuk është edhe i vështirë. Si ju gazetarët i gjeni lajmet për ta informuar publikun? Po shihni, ne çdo ditë jemi në rrjedha të lajmeve. Kështu që ne shfrytëzojmë edhe agjensi të ndryshme të lajmeve. Së pari do të thonë lexojmë lajmin, pastaj e reduktojmë dhe në fund në bazë të gjitha parametrave që ne i lexojmë të lajmet edhe i shkruajmë dhe i emetojmë për publikun. Fëmi, pra kjo është zyra e re e programit në gjuhën Shqipe. Ky është desku i redaktorit të lajmeve të orës 12, Adnan Majdarit, ndërsa nga ana tjetër e kemi punktin ku janë redaktorët e ditës të lajmeve të mbrëmjes. Çfarë punë e bën regjisori? Regjisori ka për detyrë të nxjerrë i bukur atë që ne e punojmë gjithë ditën. Për shembull, nëse gazetarët kanë shkuar në ngjarje dhe kanë bërë ngjarje, nëse flasim vetëm për lajmet, regjisori ka për detyrë të nxjerrë i bukur atë titën apo atë xhaxhin që i lexon lajmet, t'i vejë në kohë të gjitha ato materialet që ne i kemi përgatitur, do me thonë, na bëjnë ne të dukemi shumë bukur. Për emisionet për fëmijë, për shembull, nëse ju interesojnë më shumë, regjisori e ka për detyrë që të kapi çdo njëri nga ju në fytyrë, të dukë sa më bukur që dukeni juve, dhe t'ja u japim ku ta shihni në shtëpi veten, thoni o sa mirë që pas kemi dalë. Kjo është puna e regjisorit, është punë jashtëzakonisht më shumë përgjegjësi. Çfarë roli ka gazetari? Gazetari ka rolin më të rëndësishëm në një televizion, sepse gazetari është ai që e sjell lajmin në televizion, ose ai e redaktori i ditës, ose ai e redaktori i një redaksie të caktuar, por ai ka për detyrë që ta marrë atë lajm, të shkon ta incizon, ta monton dhe pastaj t'ju japi shikuesve atë lajm. Para sa vitesh është bërë ky televizion? Ky televizion është bërë për më shumë se para 60 vitesh. Në vitet 70 është krijuar ky televizion, kur edhe unë nuk isha lindur ende. Dhe ka një kuriozitet shumë të bukur ky televizion. Ne kemi pasur një tita që lexonte lajme dhe që quhet Tita Suzana Kaba. Tita Suzana Kaba është spikerja e parë në gjuhën shqipe në botë. Domethënë është e para që ka lexuar lajmet shqip në gjithë botën. Pastaj filloi televizioni i Prishtinës, pastaj filloi televizioni i Shqipërisë. Po televizioni i Maqedonisë, televizioni i Shkupit në atë kohë, ka qenë televizioni i parë shqiptar në të gjithë botën. Gazetarët kanë emocione përpara kamerave? Po, edhe unë kam emocione përpara kamerave shumë, domethënë. Ne kemi ndonjëherë me biseduesit kemi problem se do të kemi emocione. Por çdo gazetar i mirë, sa herë që del në ekran ka emocione para kamerave. Dhe ky quhet emocion pozitiv. Do të thonë çdo njeri që e ka atë emocionin pozitiv, ka edhe përgjegjësinë se si do dali para shikuesve. Nëse e ka atë emocion, thon më të vjetrit që bëhesh gazetar i mirë. Po kanë të gjitha emocionet të gënjen kushto që nuk ka emocion para kamerave. Migena, kjo do të thotë se ke sot emocione për para fëmijëve? Po, para fëmijëve në fakt ato kur i parë se sa të vegjël janë dhe kur e mendonim këtë emision, mendova që do jenë pak më të mdhenj. Po thash, si mund t'ja aspegosh televizionin fëmijëve kaq të vegjël, domethënë, sidomos si mund t'ja aspegosh lajmet fëmijëve kaq të vegjël, po. Po zemër. Ju rrini të gjithë natën për të bërë një program? Varet. Na ka ndodhur të rrim edhe deri në 6 të mëngjesit, po kjo ndodh njëherë në vit kur bëjmë emisionet e vitit të ri, ato janë pak më të gjata. Përndryshe jo, ne punojmë orar si gjithë tjerët, pak më të zgjatur se të gjithë të tjerët që punojnë, po zakonisht 8 orë në ditë. Ne punojmë me ndryma, domethënë disa punojnë paraditë, disa punojnë mbas ditës, po jo gjithë natën. Gjithë natën rrin vetëm teknikët, ato që elshojnë programin që bëjmë ne. Migena, po me gjithë atë gazetari i mirë edhe kur shkon në shtëpi, kërkon informacion dhe është tërkohë si informuar ato? Gazetari i mirë nuk ka orar punë, themin edhe, që domethënë 24 orë ajo është në punë, edhe kur del në kafe me miqtë, ajo është në punë, se në kafe mund të dëgjon një bisedë, një temë të caktuar, të cilën i duket interesant dhe je pastaj në një nga emisionet. Gazetari nuk ka orar, kështu që kush vendosin nga ju të bëhet gazetar në të ardhmen, duhet ta di që është një punë që duhet ta punon gjithë jetën dhe duhet ta punon pa pushim. Si ndihesh kur lexon lajmet?
nuk e di, të tjerët thonë që ndihem si ai peshku kur e fusin në ujë dhe që noton shumë shpejt, domethënë se gjendet në ambientin e vet. Personalisht më pëlqejnë shumë lajmet më shumë se çdo emision tjetër që jepet në televizion, megjithëse i kam bërë të gjitha emisionet e mundshme, domethënë që ka programin gjuhën shqipe. Po lajmet kanë përgjegjësinë më të madhe sepse e dinë që lajmet i shohin dhe i presin të gjithë dhe në gjysmëmore ti jep shumë informacion njerëzve për gjithçka që ka ndodhur, kështu që me shumë përgjegjësi. Po zemë? Në cilin vit filloi të punoj redaksia e MTV-s në gjuhën shqipe? Në vitin 1974, nëse nuk gabohem. Tashe, tregojat e shokut tënd, në vitet e 70-a kemi filluar të punonim, atëherë kemi qenë një program vetëm 15 minuta, vetëm kronika televizive. Pastaj filloi u bë gjysmëmore, pastaj u bë 3 orë program në momentin para 12-13 vjetësh kur unë jam punësuar këtu dhe tani ne kemi 16 orë gjysmë program në gjuhën shqipe, plus në nacionaliteteve të tjera që të gjitha grumbullohen në atë që quhet kanali i dytë. Por kemi edhe 24 orë program satelitor që është tërësisht në gjuhën shqipe. Ç'është imagjinata në televizion? Oh, imagjinata do të thotë në televizion të bësh të mundur atë që është e pamundur. Domethënë, me teknologjitë e reja sidomos, nuk ka gjë që nuk bëhet në televizion. Çfarëdo që mund ta paramendosh, ti mund ta japësh, po mjafton të kesh pak imagjinatë dhe ti e jep atë, ja u jep spektatorit. Se sa imagjinatë kemi pastaj varet nga ajo që ju e shihni në televizion. Ndonjëherë jo shumë, po ndonjëherë më shumë se ç'duhet. Sa lloje gazetarës? Gazetarës ka? Gazetarët ndahen në redaksi të caktuara, varet në cilin sektor punon, duke qenë se ne punojmë edhe për më të mëdhenj që duan të dëgjojnë lajme, por dhe më të vegjlit që duan të shohin emisionet, edhe gazetarët ndahen në këto kategori. Domethënë të gjithë janë gazetarë, por ka gazetarë që bëjnë emisione dokumentar, ka gazetarë që bëjnë lajme, ka gazetarë që bëjnë emisione për fëmijë, emisione mëngjesi, emisione për të rinj, emisione për më të moshuarit. Domthonë këto kategori ndahen, por në përgjithësi të gjithë janë gazetarë dhe të gjithë gazetarët që ju i shihni këtu i kanë kaluar ose do t'i kalojnë më të rinj të gjitha këto kategori. Domthonë do të përzihen. Ke gazetarë që merren vetëm me sportin, për shkakun që unë nuk e kam dashur shumë qejf. Varësisht nga çfarë ka aftësi, aty pastaj bëhet ndarja e gazetarëve nëpër redaksitë të caktuara. A keni ide për ndonjë emision edukativ për fëmijë? Përveç këtyre që kemi, ne kemi shumë ide, po për momentin kemi pak mundësi për t'i realizuar atë ide. Prandaj po fillojmë pak nga pak. Domethënë, po e bëjmë të mirë emisionin dua të di dhe do të vazhdojmë më tej. Pastaj do të fillojmë me një emision tjetër dhe prapë do të vazhdojmë më tej. Por për këto na duhet ndihma e gazetarëve, të cilët i duan fëmijët. Si çdo gazetar i pëlqen shumë të merret me fëmijët, domethënë se është e vështirë, është shumë e vështirë të merresh me fëmijët. Ti edukosh ata dhe të dëgjosh dhe t'japësh ato që duan fëmijët. Po mundohemi që të bëjmë sa më shumë emisione edukative për ju dhe që normalisht që të na ndihni sa herë që jepet ajo sigla e emisionit për fëmijët TV Mtv. Jena, fëmijën tjetë dhe visa unë i takova në shkolla, ta deshën më kërpuan mua një sqarim se që cili është dalimi mes televizionit shtetëror dhe ativi privat? Televizion shtetëror që i themi ne, po që në fakt është televizionin publik, ka një përgjegjësi komplet tjetër. Nëse televizionet private ekzistojnë për të përfituar para nga reklamat më shumë, kjo do të thotë që dhe lajmet që ato japin mund të mos jenë gjithmonë të vërteta, po janë ato që ne i quajmë lajme sensacionale, të cilat televizioni publik nuk i bën. Televizioni publik ka një mesazh tjetër, i drejtohet një kategorie më të gjerë shikuesish dhe jo grupeve të veçanta të shikuesish. Patjetër me rregulloren e brendshme ne jemi të detyruar që lajmet apo të gjitha emisionet t'i bëjmë të përshtatshme, dhe ligjërisht jemi të detyruar t'i bëjmë të përshtatshme për kategori të ndryshme shikuesish, gjë që televizionet private nuk e kanë. Për vete do më kishte pëlqyer gjithjetën të punoja në televizionin publik, domethënë nuk do kisha rënë dot në kompromiset e televizioneve private, megjithatë jetës nuk i dihet. Televizioni publik ka më shumë përgjegjësi. Ka përgjegjësi të japi shumë emisione për fëmijë, ka përgjegjësi të japi shumë emisione për të moshuarit, ka përgjegjësi ligjore të japi dokumentar televiziv, gjë që televizionet private nuk e bëjnë. Televizionet private, nëse e keni parë, japin vetëm seriale për të mbushur programin dhe kaq. Ne kemi përgjegjësi ligjore të japim 80% programit që bëhet pikrisht në këto zyra që ju e shihni. 20% tjetër pastaj e blejmë nga televizionet e tjera. A është më lehtë fëmijë ose i rritur në emision? Nuk e di, unë e kam provuar televizionin edhe si fëmin, televizionin shqiptar, po atyre e kam bërë për qef. Tani e bëj për të marrë rogën, po edhe si profesion, dhe më thonë, po. Sa vjet që e nuk e di, unë kam pasur qef t'jem në televizion që në klasë të parë.
ose më saktë e kam ditur që do jem në televizion që në klaspar dhe kam punuar gjithë jetën në këtë drejtim. Po atyre ka pas më pak përgjegjësi dhe ka qenë më shumë qef. Tani është më pak qef dhe më shumë përgjegjësi. Sa gazetar kanë në këtë redaksi? Për momentin, TVM2 i ka 48 gazetar, me synimin që të bëhen më shumë. Në të gjithë televizionin janë 120 punësuar shqiptar, po prapë me synimin që të bëhemi më shumë. Po 48 sa jemi vetëm në televizion, mendoj që jemi mjaft për të dhënë programe të mira, asnjëherë nuk është mjaft dhe ne gjithmonë kërkojmë gazetar të rinj, kërkojmë ja njerëz si ju, po pak më të mëdhenj që kanë qejf të jenë në televizion për të bërë emisione shumë më të bukura. Ç'i punon gazetari? Gazetari ka për detyrë të ndjekë ngjarjet e ditës ose ngjarjet e muajit varësisht në cilin sektor, sepse këtu ndahen me sektor, me redaksi të ndryshme. Gazetari i ditës ka për detyrë të vjen në mëngjes, të marrë ngjarjen e ditës, të shkojë ta enqezojë dhe ta japë deri në fund të ditës në atë që ne i quajmë lajme. Gazetarët e tjerë, siç është Teta që drejton emisionin tuaj, kanë për detyrë gjithë javën të merren me një temë të caktuar, të punojnë me fëmijët dhe pastaj ta enqezojnë atë që ju po bëni këtu, do ta montoj, nuk mbaron puna asaj me këtu, dhe do ta japi një herë në javë. Fami, sa prej jush duan të bëhen gazetar kur thriten? Prej tani, e dëgjua të të migrena se qka ju tha, se si ka... Që duhet punoni gjithë ditën, por duhet a keni dëshirën që tani? Lajo, që kur e ka pasur këtë dëshirë? Që në klasë të parë, tha se ka punuar shumë, do një thadini se si ka punuar ajo që kam rritë riko? Qërë ke punuar? Si ke arritur? Po, në televizion... Po, në televizion... Po, tani, mirë, kjo është, gjua ime është defekt, në thonjë zatë më dhaje, asaj që unë jam nga Tirana. Ndoshta edhe kjo më ndihmon pak, do më ka ndihmuar pak më shumë karrierën time, po që nuk do të thot. Gjua standarde e Shqipës është gjuhë që flitet në të gjitha shkollat. Gjumë besoj që kur jeni në shkollë, flisni një gjuhë tjetër nga ajo që e flisni në shtëpi. Edhe unë kur jam në shtëpi me shokët e mi, flas një gjuhë tjetër nga kjo që po flas me ju. Dhe ai quhet zhargoni i rrugës, domethënë ose dialekti normal që e kemi të gjithë në familjet tona, se asnjëri nuk vjen nga Tirana. Por, mësuesja juve ju mëson që shqipja është një edhe e vetme, ajo që mësohet në shkollë. Edhe ne në shkollë kemi pas gjuhën e shkollës dhe kemi pasur atë gjuhën që ne i themi tironçe dhe jo tiranase. Po do më dhënë që ka qenë gjuha që kur nuk e kemi përdorur në shkollë, sepse mësuesja e gjuhës shqipe kemi pasur një mësuese shumë të rep, ne i shkullte flokët. Nuk e di mësuesja e shkullt, po flisnim si në rrugë, ne i shkullte flokët dhe kjo na ka bërë mirë, sepse e kemi ruajtur gjuhën pastaj. Thash mua më ndihmon ndoshta pak ajo që jam nga Tirana, por që nuk do të thot, gjuha shqipe është gjuhë shqipe kudo. Nëse mësoni ashtu siç shkruhet në libër dhe e flisni ashtu siç shkruhet në libër, pa për këtë duhet lexoni jashtëzakonisht shumë, do ta flisni edhe ju shumë pastër, pse? Po pastaj asaj ju e flisni mirë gjuhën. Dhe ta Migena lexon shumë. Këtë mbi të gjitha. Po. Po. Lexoj pak më tepër se ç'duhet ndoshta, por shumë shumë. Sot një element të Migena të vazhdoj të bëj punën e vet sot të bëj live, apo? Fëmi, pra tani jemi në deskun informativ ku gazetarët vinë në mëngjes, hapin kompjuterin dhe kërkojnë informacione se si do ta ketë ditën sot. Si zakonisht, gazetari ndoshta dhe vetë vendos se si do ta ketë ditën. Këtu me neve sot është Shpëtimi. Shpëtimi ndoshta nuk e njihni shumë, sepse ai e ka pjesën më të vështirë ose pjesën që unë asnjëherë s'e kam pëlqyer që ta bëj punën e parlamentit. Është pjesë... Bëjnë ka shumë shamat! Është pjesë e shoqërisë e cila duhet të mbulohet dhe zhvillimet që janë atje, vendimet që meren atje, duhet t'jenë të bëjnë publike që qytetarët të marrin vesh se çka ndodh. Deputetët janë njerëzit ose kuvendi, është vendi më me relevancë i cili e harton formën, mënyrën se si ne do jetojmë. Atje miratojnë ligjet që përcaktohet se si do jetë shkolla ju, a do ketë nxemje, a do ketë para për të renovuar, për të ndërtu një shkollë. Çdo gjë atje hartohet, atje rregullohet sistemi se si funksionon shoqëria. Edhe pse lajmi tharmin e ka te ajo që është e pazakont, mirëpo lajmi ka edhe një rëndësi tjetër, ke relevanca institucioneve, dhe kuvendi është një ndër institucionet me më relevancë, dhe gjithë kemi interes të ndëgjojmë se çfarë bëhet atje. Ne ishim dhe vizituam parlamentin, kemi parë atje zonjën Ermira Mehmeti, po nuk na kanë ndihmu shumë ajo. Se ne i propozuam një ligj që të bëja jo, ama thënë jo nuk shkon kështu. Cili ishte propozimi juaj? Propozimi ishte që ne të shkojmë në shkollë 2 ditë dhe 5 ditë të kemi pushim.
A, shumë interesant, ti pas ka qënë. A ma mus nuk më duken këta fmi që janë ashtë dembela, jo, dhe që duan të një shpi. U bindëm në të kundërtën se vetë me arsim, me edukim, një shëshri ecë për pare dhe prandaj duhet që të mësojmë, apo? Edhe do e kishim 5 ditë si kur mos të vinim 5 ditë në punë. Të rinim 5 ditë në shpi do ishte shumë e mërzitshme, apo ju mos shkoni në shkollë. Përse e ndisht një parlament na nuk është punë e mërzitshme? Të rinë varet se si i shohim gjëra, po edhe gjëra që duken mërzitshme duhet të ndiqen. Duhet të ndiqen pasi kanë efekt në jetën tonë të përditshme. Edhe pse mua nuk më duket aq e mërzitshme, ndoshta jam ambientuar me atmosferën, kur e njeh një punë të duket rutinë dhe mua më duket interesante. Shpeshherë ka aq skena interesante në kuvent, saqë unë s'kam nevojë të shkoj në teatr. Ndodh edhe kjo, ka ashtu zhvillime, saqë deputetët duke u përpjekur që të mbrojnë qëndrimet e tyre, shpeshherë kanë edhe dialogje interesante, nuk është gjithmonë kuvend i mërzitshëm. A ju a nuk lodheni duke i dëgjuar të gjitha ato në parlament? Po të them të drejtën, ndonjëherë edhe lodheni, por nuk më lodhin koha sa zgjat një seancë parlamentare, sa mund të lodhin disa qëndrime që ndonjëherë deputetët i shprehin sa për të shprehur apo sa për të mbrojtur qëndrimin që kanë. Por nuk është edhe aq e lodhshme, është një punë e zakonshme si çdo punë tjetër. Unë jam atje për të grumbulluar informacione, të vi këtu, të përpunoj, të redaktojmë bashkë dhe t'ja ofrojmë opinionit që të informohet se çfarë vendimesh janë marrë në kuvend. Si ndihesh ti kur merr informata? O, ndihem shumë mirë, shumë mirë. Merr informata dhe je i pari që informohesh nga burimi se çfarë po ndodh. Gazetari është dëshmitari i parë. Është dëshmitari i parë i një zhvillimi, i një aktiviteti, i një ngjarje. Kush mundësoi që të vini këtu të bëjni gazetar? E kam pas vetë dëshirë. Edhe pse më u than të drejtën, kur isha unë fëmijë si ju, puna e gazetarit ose lajmet kanë qenë gjëra më e mërzitshme. Më e mërzitshme, sepse fillonte babai të ndëgjon lajmet, mbaroni një pjesë në një medium, filloni në një medium tjetër dhe 2-3 orë ndiqnim lajm. Dhe ne në atë kohë nuk ishim gjithë nga 2-3 televizor si që kemi tani, edhe unë nuk isha kohë që të shohë emisionet që ishim për fëmi, edhe hidhërohesha me bakë. Pra, gjithë kohë të pondjekim lajme, dhe ishte puna që unë më shumë nuk e doja, e doja më pak. Në gjithë atë, ja që gjatë jetës, erdi që unë të bëj atë punë që unë aq pak e deshë. Si janë politikanet? Shpëtim pra, si janë politikanet? Janë miqësor me juve apo? Po shive, politikanet janë njerëz që na përfaqësojnë ne. Vinë prej në rajone të ndryshme dhe janë përfaqësuesit e kësaj shoqërie. E tani nuk janë të gjithë njësoj. Ka karaktere të ndryshme, ka njerëz që janë bërë deputete dhe janë më të hapur me opinionin, me gazetarët. Ka që e kanë pak më vështirë komunikimin, ka që për arsye të ndryshme tërhiqen, nuk duan të japin informacion, po edhe atje ka një hierarki, varet se si janë marrë vesh, si janë dakorduar brenda partisë, se kush do të jep një qendrim të caktuar për një çështje të caktuar. Megjithatë janë shumë njerëz të mirë. A e punoni këtë punë me kënaqësi? Po të mos ishte ashtu, nuk do ta kisha punuar. Më krijon kënaqësi, prandaj e punoj. Dhe edhe ju, kur të zgjidhni profesionin, punojeni atë që ju krijon kënaqësi. Puna është diçka që e bën çdo ditë. Dhe nëse nuk e bën me kënaqësi, ti nuk do të kesh sukses dhe nuk do ndihesh e lumtur. Kështu që bëjeni punën që ju pëlqen më së shumti.